që nga orët e mëngjesit sot në shumë agjendari të qytetit të Prizrenit ka pasur një lloj kontrolli që domosdoshmë dhe kanë nxitur një mospajtim të kontrollimeve të këtilla të shumë agjendarëve në Prizren. Mirë po, agjendarët prizrenes nuk kanë folur për mikrofonin tonë, nuk o mos dashur të flasin lidhur me këto kontrollime, edhe pse jashtë kamerës kanë shprehur mos pajtimin dhe mos kënaqësinë e tyre lidhur me kontrollimet në fjalë. Ne kemi kontaktuar zëdhënësin e policisë së Kosovës në nivel vendi, Daut Hoxha, i cili në prononcimin e tij për radio televizionin Besa përmes telefonit nga Prishtina tha: Po mund t'ju konfirmojmë se sot policia e Kosovës është duke realizuar një operacion policor në nivel vendi, në disa rajone, dhe mund t'ju themi që në asistencë të policisë së Kosovës janë edhe agjenti tjera, siç në dëvona Kosovës, ATK-ja, Inspektorati i Ministrisë së Teknisë Industrisë, të cilat janë asistencë të policisë së Kosovës, dhe në fokus kemi lëtimin e vepra dhënore, konkretisht kontrabandimin e madhra, garantimi i sigurisë së përgjithshme, parandalimi i veprave penale të cilat mund të shkaktojnë apo mund të kenë implikime në aspektin e përgjithshëm të sigurisë dhe shmangjen nga këto dukuri negative të cilat mund të kenë pasoja qoftë për qytetarët apo për ekonominë në përgjithësi. Policia e Kosovës në vazhdimsi ju e dini ka marrë dhe veprime kudo që ka pasur informacione relevante lidhur me dukuri negative, qoftë këto të aspektit ekonomik, po dhe dukuri tjera, si që janë trafikimi me narkotik, trafikimi me qenje njerëzore, dhe ne në vazhdimsi jemi duke realizuar detyrat tona për të garantuar një siguri të përgjithshme dhe për të reduktuar të gjitha këto aktivitetet dyshimta kriminale që mund të dëmtojnë shoqërinë në përgjithësi. Aksioni sot e policisë së Kosovës dhe institucionet tjera është bërë në të gjitha qendet e Republikës së Kosovës.